ku është ky kryetari sindikatës të shurdhve në burgun ton? Se kemi parë. A? Jo, se pas kam këtu. Po, e, di gjevna e shaj. O rezik, mos e kam futur fare prapa një nga kuzhina ata. E, di që nga beri njerë kjo njeve. Po ku ta di, unë 2 muaj kam qanë në burg, ka se kam i del fare. Ere, gjo, e, gjo, di. U ngrit gjithë burgu në protest se ishte e gjela pa krip. Qa bënd të buta laj, vjet të kripër. Po pëse që ishte kripaj? Se unë jam nga ta që pa krip sa do të duhet të abisi pis të skish, të bardhi që ta... Po, buta laj, kujtoj se do rrit e që kripa si që rrit vaje, do të ashiste me të shmi më të lartë. Aje... A, man... Pasaj, api dyqan kë? Ore, po të them në burg, ore. Ore, Vlad, gjondi apo thjesht të shikon në sy? Jo, jo, e di pse po të shikoj këshu, se kur shikoj ty të them drejtën, më mbushen syt me lot. Si e qa ka mu? Më ngjarëm kisha një pëllum këmlesh, po ishte aq interesant, aq fisnik si pëllum, edhe më nëzirë malin e ti, pra ndaj, i gjetë shumë, si a i pëllum bishë? Dhe dukem si pëllum këmlesh. E po ke parti ta pjerë tjetëri mua, bjeti pa e vrarë, më ndjem fare. E që më ka i gjetë nërma. Ja, doje shurdon? E, mo quna, si mu duket. Era e parë do me thënë më dukeni si fëmi. Se? Ha? Se, pse po të them? Temëm se, thotë, këpon zotë, jap logari ty, ashtu më dukesh. E po, piki e zezë. Kure, ha, qa dhe thoje? Azja, i që zje. Shnje me këto roba të zezë ati, pëse si jeme si zebër? Qarë më thua me zemëra? Ku i ke roba të themëri? Si zebër duke... Kë roba ti ma? Për shne unë me roba të ndë mua s'më bëjnë, njerë pëse duhet kemë këto roba të ndë? Unë ti kësha marë, për s'më bëjnë. Kure, roba të ndë, pëse nuk jeme si zebër, për ta shje berë si... Si Godzilla. A, ti po thua për ato të burgu ta? Për ato. Ku do dalë në qytetën bje direkt në syma ato amaneve? Qa are? E? Qa po thua? Se kini marrë vesh jo? Jo. Po kjo është Miracle of Freedom. Miracle of Freedom. Po unë jam i ikur, ma. Do dalë. Ika që këtu. Si da thot kjo? Ika nga burgu dola. Si do dalë është... Aq mirë që do da... U, e disa jam lutur që ti qërohet nga burgu ku... Ti, nga dhëmë ato... Po, ti pse u gëzove kaj shumë, se s'po të marrë veshën? Po, ditë për ditë... Na vistë, si gjenim qërat në Terezi asë njerë, na i vistë të gjenë, le ti këtë shduke... Më falni, kërkoj vëmendjen tuaj. Anesti, djali me probleme në digjim, po me duar të arta, i irdi për fundimit dënimit, fitoj lirinë. Duke premtuar që nuk do meret me buta dhe leqe, duhet ju uroj gjithë mirat. Halem deris shumë. Ure, do dalesh vërteti? He? Do dalesh vërteti, po të tem? Po, pëse ty të zuri? Amnistia të zuri? Po sa negativ këj, po e o mua më zuri ti, pëse sikur u mërzite ti, vla? He? Jure, nuk u mërzite a unë, po... Të paguash 250.000 euro për të dalë, e të vej të kapi këte amnistia, po këtu është ja futë gjithës, daga. Po, Byrazer, po mërzite më thuaj që mos dalë fare, unë bashkë të tashe. Po për ne të shlitet pra amnistia. Jore, jo, ti dilë për të dalë, ka malin ti mu, dilë. E, po e o qesh, plop, po qesh ose vitova lirinë, po të them. Do dalë, do marë ajrë të pastër, do futem në autobus me minus, do dalë me plus, do vjenë. Do vjetë dhe do fshiem sa ta arohet, pas e do vjetë prape kështu me ratë, dërsa të bileket, gjej një nusaj dhe t'ja shpje mamas t'i them, e po ja kjo është ti me shoqe, se më kanë thënë, jo përgje, po që po t'i ish i ashte dhe t'i ish pa lek, është njësoj si kur mos e kesh fare. Më këpdojnë ja? Kje po kje parë kështu ti. Digjo, do më mbarosh mua disa porosira të vogla, kur të dalësh jashtë. Kuj tjetër avas, kuj, le më ratë, flasa me mikun tim, se kam mik, po sëtem. E mo qarë këtë ashtë? E ti dëgjohë këtu. Mos vidh me se është turp. Ri puno atje se do të kapin pa e zënë nusën akoma. Po miro, po më kapin.
unë do këthejmë prapë këtu, ju, këtu do jeni 5-6 vjetë, ha? E tu thafte goja. E tu thafte goja. E tu thafte mirë të thosë, ti që ke zemër katran fare ti. O qartë me mle këtu, këtu do rrimë të rjetën e. Do dalë unë, pasat do dalë ky, jemi njësër njërzisht, do dalim që këtene. Dalë unë, del ky. Ja, e caktoj, e caktoj ky. Diskutat ma bet. Dijon, mos më mërzit se, disa mera këtë kam. Mos më mërzit se, unë do të marë në telefon. Pra për shok do jemi ne, do vitë të takoj. Leshi, po të mora në telefon, unë përse të vitë të takoj një sojër, zere si kur të kam takuar. Se, do vi unë prap në burë ka manëve. Ore, ti dile shumë mirë do bësh, mirë e sa duesh, pa alë jesh, unë kur do dalë, pa mirë. Ta shi ti e do sot, sot lemë ti i ki unë, po ti për do dalë ke. Dijon, se e bani këto ma betet, do me dhe në unë i ullur me dy kriminella, unë nuk e ditë shkërkoj, do me dhe në kjo është një tavolin që... Përse të ri unë burk me juve, kështu që të ngrijem unë vazhdojnë juve me këto ma betet e burku, se më marim frymen. Po talë e shti e. Ha? Po talë e shti po të temë. Përse po talë më? E, më mja mu bare kështu se edhe ti sërse na ke dashur shumë. Ti unë baj men në fili maj shumë ke goditur, sa unë grija dorën ti me mbrojësha me këtë tjetërën, ashtë me i e isha berë. Edhe ne goditëm atë ditë që uzumë me atë të shkodrës. He? E goditëm bërë ne? Nuk mban me të në i veshej, për he. Tjetra, po ti ke lëvizur vetëm buzët me mua, ori janë ka 2 ore, dija se bënja mua betë, me lëvizja vetëm buzët. Nuk më ke dashur, Gendi, ti nuk e dashur që unë ti isha këtu. Nuk më ke batur kur shumë. A, si më le vetëm are në ku. Po me këtë dori unë. Me këte gjysëm shpend, gjysëm njeri. Jo. Vazhdoni juve, Dani, se sa më shumë të rim, aqë më shumë do më lëngjemi. Të grijem unë, vazhdoni ju me këto mua betet e burgu, se sikur më marim frymën. E ke parasysh? Si, griju, griju. Të ka faj, lulka, të keqem laj. Ajde, të takoj unë. Genti ka qenë kënaqësi gjithë të mirat. Burg të mbarë, qarë të të thotë vlajë? E, nuk u të gjohë, të le vlajë një porosit, do veç një firë, sa kalon këte në Asemani, është një restoran kërdoj, do veç atje, do t'i thuash, ka thënë Gendi, nënën ku ta kesh. Të gjohë, ti rovë shbirazer, po unë, drekën e parë duha ta anë ndojnë lokal në Korçë. Zdo vete unë dhe në fjera mame dhe ti ti rovë shumë falem mirë. Edhe u kujti ti e mirë, vëlla mirë. Gjithë të mirat. Puqi, gjithë të mirat, kënaqësi, bare mirë. Mirë bëri që i ku kjo, aj du ti keq, aj du të vetë vise, aj që i lumë duri, amësa. Po ta shi qa do be. Ua? Qa më dridhet mua? X e të betë shura, po X. Jo, jo, po është një numur, telefon më është një numur U5. Ore, kuj që nga numri, më. Alo. Alo. He, ku që? Alo, Noku janë byrazer, Noku. Dijo. Telefonin që ke në dorë, është mirë tipo gradecarit që ka rëmë për vrasje, kujdes mos ta shikoj se do t'a marrë me gjithë dorë. Halo? E, po, qëna hapi te lashe kjo? Po, pëse e mirë na numrim ti? Halo, diqo, telefonin tëndë t'a mora unë, por nuk të thash, do me thëmë t'a vova, po, do me duhet mua më shumë që do jem jashtë, mërzit e shgënti? Jore, do festoj. Su mërzit. Po pëse e mare telefon? Mirë vesh ka marë telefonin kjo. Qarë thua ma? Pëse e mare telefonin e vla? Jo, jo, të mora. Sa rova t'ju themde. Vysa ju zjeftë. Mullë, mullë. Tani që iku kjo, ajdu ti nga dhoma. Unë besoj se krevati ti më mbetet mua. Se bolë fjeta mbi tavolin. Mbi tavolin, sletot me. Mbi tavolin.